Qikur është shfaqur për herë të parë filmi, kinemaja është kthyer në vendin ku djemt ftojnë vajzat dhe me sebepin e filmit përpiqen që të krijojnë një histori dashurie. Dhe natyrisht që nga ky zakon nuk mund të shpëtonte as ai mbretin North King. Mirë. Kush është mirë, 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 mirë se erdhe. Ah, mirë se erdhe. Si kaluar fenomen? Mirë se erdhe. E the erë gigant. Mirë, një mbrëmje. Si. Desha gjithë biletat për filmin Princesha Lyf. Gjithë sallën. Ti do gjithë bilet. Oh, gigant. Dy kam boll ndalin rap, s'kam nevojë. Jo, po them ti do gjithë biletat me fjalë të kinemas? Po, më rop. Po, gjeni ka. O, budall. Pse je shumë mirë njerëj, pse do më bë kujtim? Jo, po thosha se gjeni ka kalaballik me fjalë, jeni shumë njerëz që do i marr gjitha. Po gjitha dhe i marë, kam bezdirë me pa filmin me shumë njerës, kam qef me sen vetëm, plus që kam jam me dashërën e momentit, është aktor, është protagonist e më filmër, është nga Masasi Suçec. O, është pro. O, ti, po ku ja ditit, ki kemaj pishtarit, ti. Në përdem, është pro protagonistja. Po, protagonistja, po. O, po. Ajo shku. Shiko këtu, o gjigant, mos flisë një kesë për femra tërëm se ta smëntoj strukturë, no, të bëj mu dukë si sotokart makine, mërë vesh. Po përthema është kukullë edhe. A, kukullë edhe. Po pëse i ekë shumë, o gjigant, pëse të kapë me 2 gëj, levis të kapë i 5 gëj, ja Allah. Po, jo, prandaj, në më zonë vetëm dy, me fjallë dy. O, ti, sa dysha jo, bënë 30 vetë, o la. Jo, vetëm dy vetë atë më dërë. Ne dy, po. Dakor, atëre të rezervojmë për gjithë sa... Ta kuptova stilin, rëpë, ti e si telefon, rëpë. Ti ke nevoj, je si punë updateit, po ta ndërpejve procesin, së të merë veshër. Së punë ma. Po pra, jam tek. Bek, jam dhe vetë. Jo, jam tek teknologjia lartë. Po pra, si punë a telefonit. Po pra, do të me të lanë me marusë, me të kupturëm. Po. Hi, people, që kemi? Dhe mërësi e ti. Jam po presër të tashnurë. Jam shumë excited. Ta? U, ti je, harrova. O, ka ndryshuar, pëse ke bësë i pelë ruse. Ku je, majle për rushë? Kalimderi, me zipo presë, jam shumë excited. Por, am excited. Kjo është bukë. O, ignorant, që e ke thënë për mua këti? Jo, e kam për mirë. Kjo është bukë, bukurosha që dhe ti? Po, kjo. A kjo është bukë? Nejse, zemër, me zipo po presë. I will shine there, I will glow, baby. Everybody will see me. Sa thot? I will shine, baby, I will shine! Po marrë vizë gjësë, nuk vetë marrë në anglishti. Sa të thu shtirëm, të ikim tullemi fenomen. Po, je, shala, është rrua, hajka! Hajtë për shmirë, vla! Jo! Qa? Hajka, në fshimirë, bëjtë, do i shëqërin, ka në fshimirë. Hajtë, fenomen. Urdoni, ulluni. Falemderi. Kudoni, ulluni. O, lepërush. Po. Biltejti. Ah, okej. Bravo, shumë mirë. Super, opja, këtu je fix. Mirë jam këtu. Do ne pi... O, pa, e kam një, o, gjikanë, që të folë? Falëtet. Do ne pi, ne pije. Po, jo, për të shojmë filmin me se përpërët shoftet. Do ne ka... E, kam! Kafe, ne kafe, ne... Iko fenomen, ikë sërëpë se... Shiko, a mund të ikë është falemderit? Ate, si! Ja po borë, po jenë atë mullumë. Si kim të kancëm. Largo. Sa në lodhi. Norti. E, le përosh. Falemderit që e erda. Po, si jo më rëmë. Me zi po presë në bushet sala me njerës, të gjithë më shonjë mua. Së platëma, e! Mosu mërzit.
Mos u mërzit nëse vi njerëzit të bëjnë foto me mua. Rob, s'ka më ardha, s'kush me bë foto me ty. E pse më thua këtë ti? Why you so rude, Northy? Sa këto? O, lepurush, kam prenotu krejt salën, Rob. Gjithë salën? Jemi vetëm ne, Rob. Nuk do ketë njerëz tjerë? Po jo më se jabë selësëm, kam bezdime pas njerëz tjerë dhe dalë. Po si do shiojmë kënë mani pa njerëz? Po ti përsa ke ardha, lepurush, a me shiu filmin apo dynjan? Mirë, mirë, Northy, oke, okay. Mora vesh. Shtani se filloj filmi. Po pra, me zi, po pres me të parë. We're covering more than $300 million in gold bars that nobody's seen in 50 years. We're talking about a major unauthorized operation. Je protagoniste këtu, ha? Pa. 150 feet of water. Ja, se tani fillon. Or, ka fillu, po kur del ti? Po prit, po prit, prit. E që tani dal? The people of this country. Hell yeah. Uuu. Lepurush. Po shpirt. Kur del ti? Po tani pra, tani, ja tani. Po ka, kan... pak tani. Për pak, e? Eh? Po. Po kanë kalu 40 minuta, s'ke dalë alamër. Po zemër, pse e ka që ka duruar? Tani do dalë. Ki mëndjen. Ha. A ty e kamër. Hello, nurse. Ja. Më fe? Dola, shëndrita. Ku je pra se aty jam të pas, po qëf, ku je? Sa po dola, isha goca që hapi derën. Kur dole, dole ti tani? Tani sa po dola, Northy. Po unë i kisha që rusit aty me s'pashrëp. Duk me pej vërtet, nuk po, po talës. Pas pak të kanë fund film që kanë talë me tyrëp, pas në talë lesh. Nuk ke mas kemë. Shame on you që erdhe deri këtu të më pe mua. Nuk ke më sken, ka sken kishe? Po kjo pra ishte skena, kjo ishte skena. Po zjatit të shtima ime më shumë se skena jote, moj, se të folj. Zemër të thash, isha protagoniste, ti nuk më pe, që faj kam po mundani? Po ti ishe protagoniste, ku është protagonizmi? Protagonizmi të skena ime, isha protagoniste a skenës time. Mirë, që të sose, do të zidhi më. Shiko, mirë. Do të zidhi, do marrë të na e kthej skenën mrapsht. O, o ti, o ti! Jo, e po bëje, se po se bëre, i ka unë, nuk kam më njerë vë kene me ty. O, që ka, të hajtë i erë! Më të bërtit, se të... Si, më këna për të salën, se më të bërtit. Na do të me këthy rëpë skenën e filmit mrapë, se më hupi kjo. Me këthy filmin. Se është... Ja, ja, më të tujë rëpë, se i fus më lëtëv, kine masë. Ha pra, shu. I fus më lëtëv, rëpë. Dë gjënë. Më falë, falë, a mund të që... Mo, ja, këtu. Ja, këtu. Qa të? Ma, të shofim filmin njerë, ma se nej, për në në hupi filmin. Mund të që të është pak, se po kutoj, që të doni? Du me në këthy filmin më rapsht. Se të i ku s'kena ime. Ba, nuk bat, jo. O, zikat, bëhet, kësa e di unë. Bëhet. Da, po pra. O, 4 orë, sa t'ja shpjegor, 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 shpjegor. O, zikant, jam të tekin e maja, kam përnotu salën, do t'me këthy i skenën e filmit mrapsht. Jo, këthe e tani se t'vit t'as bënd, t'oj kur masin, rëpë. Po, ja, t'regoj e pritri. Po, tani, po, e kalo? E fix. Edhe pak? E fix. Fixi e këtu? Këtu. Je, zikant. Dekor, po, vedhëm të qi... Po, jo tani, mërë. Të qëtësor. Mas filmit. Vedhëm ik. Tani ti më do e kesh mendjen. Po si jo më do i hap syt si datë sa ves mos niki. Aha pra tani Northy. Do i maj si shtor. Mos më mërzit. Ashtu. Më fal. A kam kohë ti pulis pak sytra pse po më dhemin. Mos u tall, ke ko puliti. I don't care. Chance to do something extraordinary. Yeah, the back. Hell yeah. Yes. Face up, Bugor. We go prop. He ke prop. Nuk e pe. Prop kalu over rob. Po ik mu hiç sus mere mun me ty tani. Ik largo. Po kjo më thaj protagonist. You again.
Ka një ka rëshit njerëzit rë. Po kjo ku, kjo ku... Hera e parë se t'jap drejtë. Po dhosa kjo ku, kjo ku iku, kjo ku iku kjo. Po dhom pra te kisha fenomen. Shiko, ku iku kjo? Po iku se u mërzit se si pash skenën kur hynë dhe hap derën në fin. Ta shi, a është mundësia ta kem me DVD-rë, ta shof me slow motion shpise. Nuk ka mundësi, do këtë bëne i levizje speciale me hapjën e derëse. Vje keqë, nuk, do bëjt, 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 do b